Sfida 6, dhe se që primi në 3, nga në igri? Kemi kohë që përgatisim të sfidë, Qërç. Normalisht, më shumë interes është sepse jeni në qytetin tonë. Shpresojmë të kena një neshje ndenjë dhe të knaqemi sportdarësit, po gjithashtu të marrim edhe rezultat pozitiv. Diçka të mirë sa i takon organizimit? Po, është një organizim shumë i mirë. Vlen më falenderu punën e shumë njerëzve, bashkisë së Shkodrës, gjithashtu të gazetarëve, të grupit gazetarëve të Shkodrës, cilët na janë gjenë shumë pranë këtij aktiviteti. Dhe shpeson që të edhe njëtë është problem me rezultat mirë. Prisë një atmosferë të zgjatshme në mesin patën e sportit? Po, të thëmë të vërtetën edhe në bazë të njerëzve që na kanë marrë, janë interesu, cilët kanë biletë, kanë pyetur për bileta, duhet me thanë edhe me cilësu, sepse hyrja do jetë e lirë, për gjithë ato që marrin, pyesin, hyrja është e lirë, kështu që i ftojmë gjithë sportistët e Shkodrës, edhe për monej, për gjithë qytetëve të Shqipërisë, kushdo që është i gatshëm që të vijë të na shikojë edhe po ashtu të shikojë neshje profesioniste të vërteta të vijë nëse të shikojnë Shkodër. Presim spektaklin me këtë neshje? Po, shpresojmë po, neshje do jenë shumë të forta, siç e bëhet edhe vetë, siç e keni kontrolluar në ranglistën botërore, nuk bëhet më fjalë për boksiera. Do si do vinë, po vinë boksiera me nivel shumë të lartë dhe me renditje shumë të mirë në boksin profesionist botëror. Por në çështjen e fitorjes 6, nesër shpresoj që po, me shumë shpresa, me besim të stërvitjet të mëdha që kena bë. Gjithashtu përveç në cëmoj dhe adjem tjerë shkodron që janë, shpresoj dhe të gjithë marim fitore dhe neshe shumë bukura. Falim një e gjithë.